E gjithë via bregditare në veri të vendit nga Velipoja në Shëngjin është veshur me ngjyrë të verdhë para ditën e së dielës, s'ka si fillim krijoi dyshime për ndotje nga anije që transportojnë mallra. Kemi informuar policinë e shtetit, kapitenerinë e portit, agjencinë rajonale të mjedisit, e cila ka ardhur për të marrë kampionin për të përcaktuar se çfarë lëndë mund të jetë hedhë këtu në det. Dyshimet e para tona janë që materiali që është shkarkuar në det duhet jetë hedhë nga anijet. Por, drejtori i zonave të mbrojtura në Shkodër, Agim Dardha, kontaktuar me telefon nga Report Televizion, konfirmon se është një fenomen natyror i zakonshëm. Ngjyra e verdhë në bregdet dyshohet se është shkaktuar nga poleni pishave. Të dy zonat bregditare, si Shëngjini dhe Velipoja, njihen për masivet e mëdha të pishave, nga pluhuri që formohet nga boçet, është përhapur në bregdet. Si pasojë e erës, poleni pishave nuk ka asnjë dëm për shëndetin, ndaj ky është një lajm i mirë për pushuesit e shumtë që frekuentojnë këto plazhe në fundjavë.